Po jo, kreve juve në trija në studio, okay. Të atë. Deshta më nisë me aeroplan, ma shpet i shau, raf që dyorim të e prevu, lidhen të e prevu në këtë të bu. O, për besta besaj. Na fajnë. Du me përshëndes grujen time të dashur që më ka qitë flipër dorë kësët, edhe djallin gjithashtu, edhe një përshëndetje veçanë shkon për kanal 10, po pa analistin, spojina politik, ju përshëndes të të një. Bravo! Të bëftë të qau, ju përshëndes. Edhe ne i ty, edhe ne i ty. Bes lidhjet, ju bëjnë një pyqje që lidhjet shumë zërë të i pimorën, për bes dhe shta me nëzirë biletën me orë, ma shpet që isha orë. Po pëse s'provej shë munis? Po që atë kështë unisë ndërë të mund, po kur këqyra e shku aeroplonit. Falë dhe shumë zëtri, kemi shumë telefonata, ju kërkojmë djesë.